si e vlerëson i gjendjen momentale në vend? Ball ka dalje nga kriza dhe cilat janë propozimet e juaja për këtë? Vërtet që Maqedonia është në një situatë të rëndë ku kanë rënë gati se gjithë institucionet e shtetit, ku presidenti i shtetit në vend që të luajë rolin të cilin ja kanë caktuar qytetarët, ai po bën anime jo vetëm politike, por po mundohet që të marrë anën edhe të një etniteti. Dhe kjo e rëndon më së shumti situatën, sepse në momentin në cilin gjendet Maqedonia, presidenti i shtetit është ai i cili mund të jetë, themi, në anën e zgjidhjes së problemit apo në anën e thellimit të krizës institucionale në cilën gjendet Maqedonia. Vërtet që faktori ndërkombëtar me vizitat e rregullta të cilat i vënë këtu në Maqedoni, po mundohet që të kontribuojë për daljen nga kriza në të cilën gjendemi, por besoj se të gjithë partitë politike dhe elitat intelektuale dhe politike janë të vendishme se ndihma e faktorit ndërkombëtar është vetëm për të lehtësuar proceset këtu, por përgjegjësia kryesore bie mbi ne dhe ne duhet të reflektojmë dhe ne duhet të marrim vendime të rëndësishme, vendime të guximshme, vendime të cilat para interesave tona personale dhe partijake të i vendojnë interesat e qytetarëve dhe interesat e shtetit. Fatkesish që gjithë politikanët po rezonojnë kështu, duke i pasur parasysh e interesat e tyre klanore për të mbrojtur vetveten, duke e keq përdorur pozitën të cilën e kanë fituar këto 10 vitet e fundit. Besoj që me një presion të vazhdueshëm të miqve tanë nga Bashkimi Evropian, edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, këta lider politik do të kuptojnë se nëse ne si shtet dhe qytetarët e këtij vendi nuk jetojnë më mirë, nuk ju vlen, nëse ata do të jetojnë më mirë. Prandaj, një ditë më shpejt të zgjidhet kriza, një ditë më shpejt të merren vendime të cilat janë në interes të qytetarëve, besoj se kjo do të jetë më e mira të cilën mund ta bëjë çdo politikan për ardhmërinë e qytetarëve, fëmijëve tanë dhe të shtetit. Deklarata e përbashkët e partive shqiptare u bë shkas që presidenti Ivanov të mos e japë mandatin, duke vlerësuar atë si përzierje të Shqipërisë në punë të brendshme të Maqedonisë. Ka shumë informata kundër të nëse lidhur me këtë deklaratë. Është nënshkruar ose jo, ku është nënshkruar, cili ka qenë roli i Tiranës në këtë dokument, si u hartua për mbajtje e ti, për çfarë konkretisht u morët vesh me partit tjera që morën pjesë. A mund të na thoni drejt për së drejti se cila është e vërteta për këto dilema, nga dora e parë, të thotë, si pjesëmarrës në këtë proces? Jemi të vetëdijshëm që intensa e gjithë kësaj në të cilën gjendet Maqedonia sot ka të bëjmë me mbrojtjen e disa individëve nga përgjegjësia dhe llogaridhënia. Dhe kur e ke këtë qëllim primar, se si të shpëtosh vetveten, atëherë do të gjejsh gjithmonë arsyetime që të mund të mobilizosh forcat të caktuara për të arritur në qëllimin cilin e ke. Deklarata e partive parlamentare shqiptare, për të qenë më të saktë, jo të gjithë partitë parlamentare shqiptare përkrahën këtë deklaratë, nënshkruan këtë deklaratë, ka të bëjë me nevojat etnike apo me kërkesat kolektive të shqiptarëve të Maqedonisë, kërkesa këto të cilat janë grumbulluar si kërkesa permanente për këto 25 vite të sistemit të tranzicionit të sistemit nga i monist në demokratik. Dhe vërtet që të merret si alibi një deklaratë me kërkesa shumë legjitime, kërkesa të cilat janë në kuadër të kushtetutës së Maqedonisë, por edhe ndryshimet të cilat kërkohen me procedurat të cilat janë të parapara me kushtetutë dhe me ligjet e Maqedonisë, vërtet që nuk është e ndershme të kërkohet që të protestohet kundër të drejtave të bashkëqytetarëve me të cilat jetojmë dhe me të cilat mendojmë të jetojmë në të ardhmen, vërtet që është e pandershme nga ata politikanë të cilat po mundohen që qytetarët i kesh përdorin për të mbrojtur krimet e tyre. Deklarata
është harmonizuar dhe është përgatitur këtu në Shkup dhe është publikuar nga selitë e partive politike për krahaset e saj këtu në Shkup me 7 janar. Ajo që ishte në Tiranë ishte thjesht një kërkesë, i themi, e disa liderve politik shqiptar këtu, të cilët edhe pse ne i llogaritim si fajtor, bashkëfajtor për situatën në cilën ndjenet Maqedonia, ata duke munduar që të shpërlajnë veten nga korrupsioni dhe keqpërdorimet e pozitës, po mundoheshin që të gjejnë mënyra që kushtimisht të iniciojnë themi aktivitete ku do të fotografoheshin bashkë themi kryetari Besës dhe kryetarët e këtyre partive politike që pastaj të bëjnë propagandën e tyre se edhe këto janë të njëjtë si ne dhe nuk ka nevojë që të kërkoni alternativa të reja. Dhe ne e kemi thënë botërisht që fajtor për situatën në cilën gjendet Maqedonia, pa që është VMRO dhe lideri saj, pa që janë edhe leadershipi i Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe derisa ata nuk japin argumente të besueshme se janë në anën e zgjidhjes së problemit dhe jo në anën e thellimit të krizës, ne nuk jemi të gatshëm që të pranojmë çfarëdo lloj iniciative nga ata për dalje nga kriza, sepse vlerësojmë se ende punojnë për mbrojtje të kriminelve dhe të korruptuarve. Prandaj, deklarata thjesht apo parada që u bën në Tiranë ishtë si një kërkes e këtire elitave politike të cilat ju duhe një fotografi me kryetarin e Lëvizjes Besa apo me Lëvizjen Besa që pastaj ta keqpërdorin dhe kjo u pa që pastaj u shfrytëzua si alibi nga presidenti shtetit dhe nga VMRO DPMN. Për të qartësuar situatën, Lëvizja Besa asgjë ka kërkuar një themi deklarat të tillë dhe asgjë ka kërkuar të shkohet në Tiranë dhe Lëvizja Besa nuk ka publikuar fotografit të cilat sot qarkullojnë dhe të cilat meren si shkas që presidenti shtetit të jetë në anën e fillimit të krizës. Ju e dini që para se të shkohet në Tiranë kishë në një takim të partive politike shqiptare këtu në Shkup në Aleksandër Palas, pre ati doli një deklarat për harmonizimin e qëndrimeve dhe pas asaj në dolem gjithashtu si Lëvizja Besa me një qëndrim që thamë çdo qëndrim dhe çdo aktivitet që merret në interes të kërkesave të shqiptarëve të Maqedonisë do të ketë përkrahjen e Lëvizjes Besa, por nuk është e nevojshme që të bëjmë parada të tilla, nuk është e nevojshme që të bëjmë fotografi vetëm për të mashtruar opinionin. Por, si duket, kjo i duhet dikuj dhe u arrit dhe sot po e shohim rezultatin e një angazhimi të tillë ku para se të vlerësohet përmbajtja e deklaratës, e cila edhe një herë po e them, është një përmbajtje me kërkesa legjitime të shqiptarëve të Maqedonisë, të cilat kërkohet që të realizohen në bazë të kushtetutës dhe të ligjeve të Maqedonisë. Do thotë ju, si që thatë më parë, si që mundat ju dëgjoj, ju i akuzoni po e drejton i gishtin nga disa elita, ose një elit e politike shqiptare të cilat kanë kërkuar kjo të ndodhë të fotografuar në Tiranë, se nuk ishit vetëm aty? Po ati të themi që ata të cilët më së shumti ju duhet një fotografi me Lëvizjen Besa si një partiere politike cila bëri vërtet ndryshime të rëndësishme në skenën politike të shqiptarëve të Maqedonisë, ju a ktheu shpresën shqiptarëve të Maqedonisë se mundet të ketë elita politike të cilat futje në politikë nuk e kanë vetëm për qëllime interesa parsore për të korruptuar dhe për të përfituar personalisht dhe familjat e tyre, por e kanë interesin e shqiptarëve, interesin e qytetarëve të Maqedonisë dhe i duhet një fotografi e tillë që pastaj të mund të arsyetojnë korrupsionin e tyre. Dhe këtu e kemi të qartë se kush ka qenë në skenën politike për 10 vite, kush ka bashkëqeverisur me Nikola Gruevskin dhe VMRO-n dhe e dim që ku i duhet një legitimim i tillë. Si pas jush, a i të i kalon deklarata kornizat e kushtetutës shkurt? Jo, shkaku që kjo deklarat edhe ndryshimet kushtetuese për përmisimin e të drejtave kolektive të shqiptarve e kërkon në bazë të procedurave të cilat ishe kushtetute e Maqedonisë. Q
që nga dalja e lëvizjes Besa në skenën politike, kundërshtarët politik vazhdimisht ju sulmojnë për disa çështje. Besën e përcjellin shumë spekulime, sidomos lidhur me burimet e financimit dhe për profilin ideologjik. E dinë që jeni përgjigjur shumë herë për këtë pyetje, por ja spekulimet nuk po ndalen. Që pyesim drejt për zdrejti, për ato, kush qëndron prapa lëvizjes Besa? Turqia, Katari ose Sasha Mjalkovi i dërgon para përmes këtyre vendeve. Cili është profili ideologjik i Besës në spektrin politik dhe lidhja e ideologjisë së partisë me idetë fetare? Vërtet që këto spekulime që bëhen në vazhdimësi për lëvizjen Besa në një farë mënyrë janë edhe një ndër shkaqet përse ne ishim të detyruar që të pranojmë një vizit të tillë në Tiranë dhe ishim të detyruar që të bëjmë një fotografi të tillë ku do të shfrytëzoj pastaj ashtu siç po shfrytëzohet. Vërtet që mos prezenca jonë në një takim të tillë të thirrur nga kryeministri i Shqipërisë vetëm se do t'i forsonte këta akuzat të cilat i bën lëvizjes Besa se ja, lëvizja Besa nuk është në interes të çështjes shqiptare këtu në Maqedoni dhe lëvizja Besa ka një background të tillë të dyshimt që nuk ka të bëjë me shqiptarin. Vërtet që gjithë këto spekulime po duket se janë mirë të koordinuara, sepse këta spekulime kanë shumë të qartë, më thanë, ata të cilat po i nxjerrin këta spekulime kanë shumë të qartë që themi esenca dhe arsyeja e themelimit të lëvizjes Besa qëndron në tre parimet të cilat ne i kemi nxjerrë në skenën politike që në fillim. Dhe ato janë tre atë: autokton, autonom dhe autentik. Dhe duke nisur nga ky parim, po mundohen që vazhdimisht të sulmojnë lëvizjen Besa mbi atë e cila është, themi, shpirti i saj, dhe ne krenohemi që jemi subjekti i vetëm politik i shqiptarëve të Maqedonisë, të cilët nuk jemi themeluar si shkëputje, si përçarje nga ndonjë subjekt tjetër, nuk jemi themeluar si një deg e një partie tjetër, si shka ndodhur fatkecisht, si shpo ndodh me partit të cilat sot janë në skenën politikët, të cilat janë me background ideologjik të LPK-s apo të televizjeve tjera, të themi, të cilat nuk janë këtu nga Maqedonia. Prandaj, në këto rrethana, ajo të cilën ne duam të potencojmë që lëvizja Besa ka lindur si nevoj, si kërkes e shqiptarve të Maqedonisë, mbështetet në potencialin, në resurset intelektuale, por edhe materialet të shqiptarve të Maqedonisë dhe interesohet që shqiptarët e Maqedonisë të jenë të barabartë, të kenë të drejtat e tyre edhe individuale, por edhe kolektive, të realizojnë këtu në Maqedoni, në një Maqedoni më të zhvilluar, në një Maqedoni më të drejtë, ku do të sundoj ligji për të gjithë barabartë, dhe në një Maqedoni e cila do të krijojë mirëqenie për gjithë qytetarët e saj, pa marrë parasysh përkatësinë etnike dhe fetare. Në asnjë mënyrë lëvizja Besa nuk mbështetet në themi, apo nuk mundohet që të instrumentalizojnë ndjenjat fetare të votuesve të saj, sepse vlerësojmë që ajo është një e drejtë individuale çdo qytetari të Maqedonisë, ne respektojmë si të tillë, por ne edhe në këtë drejtim po e themi në vazhdimësi që në asnjë moment nuk do të keqpërdorim ndjenjat fetare të votuesve tanë për të përfituar një vot më shumë, që nuk ka ndodhur fatkecisht në të kaluarën, sepse e dim që lider politik edhe sot e kësaj dite po keqpërdorin institucionet fetare për të mbështetur politikat e tyre. Ne dim që lider politik edhe në kampin shqiptare dhe në atë Maqedonas në të shumëtën e rasteve para zgjedhjeve kanë keqpërdorur dhe kanë folur me një fjalor, themi, fetar, me një fjalor ideologjik, vetëm e vetëm kur kanë vlerësuar që votuesit e tyre janë të një background të tillë dhe kur kanë vlerësuar se kjo do të ketë reflektim në rritjen e votave të tyre. Në këtë e kemi thënë që në fillim që në asnjë moment ne nuk do të keqpërdorim ndjenjat fetare të votuesve tanë. Fundja edhe nevojat dhe kërkesat e shqiptarve janë kërkesa etnike, me të drejta të cilat janë të rrapshit etnik. Ne sot po e shohim që në rrugëve të Maqedonisë po protestohet për një të drejtë dhe një kërkesë që ka të bëjë me gjuhën shqipe, me legalizimin e gjuhës shqipe në
Maqedonia që të jetë e barabar dhe çdo shqiptar kudo që të jetojë në Maqedoni të ketë mundësi të përdor gjuhën shqipe dhe kjo nuk është një kërkesë fetare, po është një kërkesë etnike. Prandaj vlerësoj që është një spekulim që ndërlidhet me gjithë atë të cilën po mundohen oponentët tanë të janë veshin lëvizës besat në pamundësi për të pasur diçka konkrete për antarët tanë si janë të korruptuar, si janë të inkriminuar në raste të ndryshme, se janë të dyshimt në aspektin e moral, etik e kështu me radhë dhe po mundohen që të na sulmojnë me disa çështje të cilat janë vërtet abstrakte dhe është vështirë që të verifikohen dhe është vështirë që të dëshmohen, prandaj ata po mundohen që të shfrytëzojnë këtë dhe të na sulmojnë në vazhdimsi dhe ne jemi të vetëdijshëm që është ideja shumë e thjeshtë. Mundohen që të krijojnë idenë të shqiptarët e Maqedonisë se më mirë ne apo këta elita politike të cilat janë sot në pushtet të i vazhdojnë të janë në pushtet edhe pse më të gjithë shqiptarët e kanë kuptuar si janë të inkriminuar, janë të korruptuar, janë me them background të dyshimt etiko-moral, më mirë të jenë ata se sa të vinë një parti politike e cila nuk është me background shqiptar. Por shqiptarët e Maqedonisë në zgjedhjet e 11 dhjetorit ju a dhanë mesazhin se Lëvizja Besa është dhe do të jetë shpresa e tyre dhe ata do të vazhdojnë të përkrahin Lëvizjen Besa edhe me vota, por edhe me financa, edhe me përkrahje tjera të cilat i do një subjekti politik. Financimi i partive politike është një çështje për të cilën vazhdimisht ngren dyshime në opinion. Nga se në përgjithësi, shumë prej partive nuk kanë financim transparent dhe nuk dihet qartë se nga vinë ato fonde për fushata mediatike, tubime madhështore e tjerë. Ju e dorëzuat raportin tuaj financiar për zgjedhjet te organet kompetente. Aty thuhet se ai tregon se prej donacioneve keni mbledhur mbi 6 milion denar, ndërsa keni shpenzuar 2 milion e gjysmë më tepër. Dhe tani prej ku do ta mbuloni ju atë minus? Do ta mbulojmë ashtu siç kemi mbuluar edhe pjesën tjetër, duke kontaktuar me afarist vendas, duke kontaktuar me mërgjimtar, sepse kemi përkrahje shumë të mirë edhe nga mërgata shqiptare në gjithë vendet e bashkimit evropian, ne jemi në kontakte të vazhdueshme edhe me ta edhe me biznesmen vendas, por ajo që ka qenë me rëndësi që relacionet tona me këta donator kanë qenë relacione shumë të sinqerta dhe në asnjë moment, po as që kemi në mundësi që ata t'i shantazhojmë dhe t'i detyrojmë që të na përkrahin, por ka qenë një përkrahje e cila vërtet mbështetet në atë që në skenën politike duhet të vinë politikanë të ri, politikanë të cilët do të jenë në shërbim të qytetarëve, në shërbim të biznesit. Prandaj vlerësojmë që Lëvizja Besa ka qenë partia më transparente dhe sa i përket financimit të kampanjës zgjedhore, sepse edhe përkundër faktit që ne dimë që BDI ka bërë një kampanjë 10 fish më të shtrenjtë se Lëvizja Besa, nëse i analizoni dhe i krahasoni raportet financiare të kampanjës zgjedhore, do të shihni se raporti financiar i Lëvizjes Besa është shumë i përafërt sa i përket tërësisë financave të shpenzuara në kampanjë me atë të Bashkimit Demokratik për BDI-n, dhe kur këtë e krahason me atë në realitet se farë kampanje ka bë BDI dhe farë kampanje ka bë Lëvizja Besa, qytetarët e shohin se cila parti është transparente në fakt dhe cila nuk është. Në anën tjetër ju jeni dëshmitar në opinion që ka procedura të hapura për parti politike për financimin e kampanjës zgjedhore. Në këto ditë kishim procedurë të hapur edhe ndaj një parti opozitare tjetër për financimin e kampanjës zgjedhore dhe një gjë të tillë nuk ka për Lëvizjen Besa, edhe pse ne nuk kemi asnjë relacion me pushtetin që të mund të ndikojmë. Do thonë, vazhdimisht kjo po tregon se gjithë këta janë në sferën e spekulimeve dhe nuk ka asnjë argument edhe më të vogël se Lëvizja Besa ka ndonjë financë e cila është e dyshim. Se po të kishë diçka të tillë, ne sot do të kishim marrë përgjegjësi apo do të kishim pasur organet kompetente, do të kishim kërkuar llogari dhe do të kishim pasur lënë të hapura kundër Lëvizjes Besa për financimin e kampanjës së saj, por edhe të aktiviteteve të përgjithshme politike. Maqedonia këtyre diteve përsëri po ballafaqohet me protesta masive, me një retorik të ashpër dhe konfrontuese nacionaliste.
Bile po shfaqen edhe njerëz të cilët pretendojnë se janë pjesë e strukturave paramilitare. Çfarë keni për të thënë lidhur me këto informata, me porositë e tilla, për kërkesat e protestuesve të dhe VMRO-së, për heqje dorë nga ashtu quajtura platforme Tiranës? Gjithë qytetarët e Maqedonisë veçanërisht etnitetit Maqedonas duhet ta kuptojnë që duhet të jetojnë me shqiptarët bashkë. Frustracionet të cilat i kanë me fqinjët për kontestim të identitetit të tyre si fetar, pashtu etnik, edhe gjusor, nuk guxon të vazhdojnë që këto frustracione të bartin në rafshin e konfrontimit me komunitetin, me etnitetin shqiptar, sepse duhet të llogaritin që shqiptarët i kanë bashkëqytetarë dhe duhet të mbështeten në përkrahjen e shqiptarëve ashtu siç ka qenë në vazhdimësi. Nuk është e mirë logika që nëse dikush më i fortë se ti të sulmon dhe nuk e mundësi që t'ja kthesh atij që të sulmosh atë i cilin e vlerëson se është më i dobët se ti, sepse në atë mënyrë nuk e zgjidh problemin. Me atë që maqedonasit në vazhdimësi për problemet që i kanë për kontestimin e kishës së tyre, gjuhës apo edhe identitetit kombëtar nga fqinjët, vazhdimisht të sulmojnë shqiptarët vetëm e vetëm se shqiptarët kërkojnë ata të drejta të cilat i kërkojnë edhe maqedonasit, më thonë të drejta të cilat ju takojnë edhe atyre. Prandaj unë vlerësoj që elitat politike, por edhe intelektuale, njëre për gjithmonë duhet ta kuptojnë dhe ta ndrojnë mendësinë politike që me shqiptarët duhet ta ndajnë këtë shtet dhe me shqiptarët duhet të jetojnë të barabartë në këtë shtet dhe vetëm ashtu mund të garantojnë edhe ardhmërinë e tyre, edhe etnike, po edhe të shtetit të përbashkët Maqedonisë. Shoh në zyren tuaj ka disa flamë, do të thotë është flamuri kombëtar, është flamuri që përfaqëson partinë Besa, është flamuri bashkësisë evropiane dhe i flamuri shteteve të bashkuara të Amerikës. Mi për nuk shoh një flamur të shtetit në të cilin ju veproni si parti politike ose si faktor politik. Diçka? Po, thjesht kjo është edhe çështja të cilën ne e kemi parashtruar si parti politike. Për të jetuar në një shtet dhe për të ndjerë atë shtet të përbashkët, duhet të vendosish për ardhmërinë aty shteti, duhet të vendosish për identitetin aty shteti. Nuk mundet që komunitetit shqiptar me këtë themi numër apo me këtë peshë demografike, por tani më edhe me dy universitete dhe nivelin e ngritjes intelektuale që t'ju imponohen vendime vetëm duke shfrytzuar diktatin e shumicës. Prandaj vlerësoj që edhe në këtë drejtim maqedonasit duhet të kuptojnë që me shqiptarët duhet të ndërtojmë një shtet të përbashkët. Ne e dim që Maqedonia më herët kishte një flamur tjetër, dhe për shkak se ju imponua nga vendet fqinje që të ndroj këtë flamur, duhej që të kemi një flamur të ri. Dhe fatkeqësisht në ato momente nuk u shfrytëzua që ky flamur të jetë flamur i pranueshëm edhe për shqiptarët, vetëm pse ata po mundohen që shtetin e Maqedonisë ta ndërtojnë si shteti Maqedonasve, duke i larguar të gjithë të tjerët. Unë besoj që po të kishte një procedurë më transparente të përpilimit të flamurit të ri të Maqedonisë në Torethana, ku do të konsultoheshin edhe shqiptarët, besoj që sot shqiptarët do të ndjeheshin shumë më rahat që ta përdorin këtë flamur. Në këtë frim është edhe kërkesa e lëvizjes Besa, që shqiptarët të jenë pjesë aktive e ndërtimit të identitetit të shtetit të Maqedonisë dhe vetëm atëherë ata do të kenë ndjenjen e shtetësisë apo ndjenjen e përkatësisë në këtë shtet, sepse ashtu siç edhe me flamurin ne nuk mund të ndjehemi rehat kur këndohet himni i shtetit të Maqedonisë, himën i cili ju drejtohet ekskluzivisht maqedonasve. Në atë himën, në asnjë pjesë nuk përmenden etnitetet tjera, nuk përmenden shqiptarët, turqit, romët apo etnitetet tjera. Prandaj vlerësoj që çdo ridefinim i Maqedonisë në drejtim të inkluzivitetit edhe të komuniteteve tjera do të jetë një ridefinim që
do të përmisoj jetën e gjithë qytetarëve të këtij vendi dhe çdo qytetar i këtij vendi, pa marrë parasysh përkatësinë etnike dhe fetare, do ta ndjej Maqedoninë si një shtet i veti dhe do të jetë rehat që të përfaqësohet me simbolet e atij shteti, të cilat do t'i ndjej edhe si të vetat. Përfund, prisni të formohet, a prisni të formohet qeveria e re së shpejti. Çfarë roli do të ketë Lëvizja Besa në këtë qeveri? A keni marrë vendim përfundimtar, valë do të hyni drejt për së drejtin e ekzekutiv? Besojmë që elitat politike do të reflektojnë dhe përfundimisht do të kuptojnë që ky rrugëtim nuk është as edhe interes i tyre dhe as interes partijak. Në këtë drejtim shpresoj në përkrahje më të madhe të faktorit ndërkombëtar që t'ju ndihmojmë bashkërisht këtyre elitave politike që të marrin një vendim të tillë. Lëvizja Besa në vazhdimësi edhe para 11 dhjetorit, por edhe pas 11 dhjetorit ka qenë subjekti politik më konstruktiv në drejtim të gjetjes së zgjidhjeve për daljen nga kriza e thellë në të cilën gjendet Maqedonia. Ne thamë që në fillim më njerë pas zgjidhjeve që në asnjë mënyrë nuk do të bisedojmë për asnjë farë kombinacioni kombinatorike qeverise me VMRO dhe PMNN, derisa ky subjekt politik nuk pastrohet nga krimi dhe në gjithë rastet të cilat e rëndojnë dhe të cilat janë të hapura nga Prokuroria Publike Speciale. Po ashtu e kemi bërë të qartë që ne nuk kemi asgjë kundër partisë si subjekt politik, por derisa elitat e saj, leadershipi i saj nuk pastrohet nga gjithë këto dyshime të bazuara në përgjimet të cilat u publikuan, ne nuk jemi të gatshëm që të bisedojmë për asnjë kombinatorik qeverise për çfarë do lloj që oferte që të na bëjnë ata. Më vonë, kur u pa që presidenti i shtetit nuk është i gatshëm që të jap mandatin partisë së ditë dhe që të vazhdoj procesin, ishte Lëvizja Besa, ajo e cila ofroi 5 nënshkrimet, 5 mandatet e deputetëve të saj pas një kusht, pa kërkesë dhe pa kalkulim se cili do të jetë hisja e Lëvizjes Besa në qeverinë e ardhshme. Edhe më tutje, ne si Lëvizje Besa po vazhdojmë të kontribuojmë që vendi të dalë nga kriza pa llogaritur interesin e pastër partijak dhe duke u bazuar në interesin e gjithë qytetarëve të këtij vendi. Në këtë drejtim, ne jemi të gatshëm që të kontribuojmë në një qeveri të ardhshme reformatore, por vetëm atëherë kur do të kemi garancë se vërtet kjo qeveri prioritet do të ketë reforma rrënjësore të sistemit të cilin e kemi tani, sistem i kapur nga partia apo i partizuar skajshmërisht, institucione të kapura nga partia dhe nga disa klane mbrenda partive politike, vetëm atëherë kur do të jemi të bindur se një parti apo një program qeverisës është e gatshme që të bëj reformat të tila, ne jemi të gatshëm që të kontribojmë në një qeveri të tila. Në asë një moment ne nuk jemi të gatshëm që të kalkulojmë për pozicione në një qeveri e cila do të vazhdoj, vetëm do të ndrohen personat të cilat janë në krye të saj dhe do të vazhdoj me avazin e vjetër. Mendoni se BDJ-ja janë të gatshëm për ndryshime përpësore në partinë e tyre që të mundet të bëjnë ndryshimet? Ndryshimet tona, themi të bazuara në të kaluara në tyre që janë të gatshëm për reformat të tila e bëjnë situatën të tila që ne nuk jemi ende të gatshëm që të ulemi edhe me ata edhe të bisedojmë për variantet e daljes nga kriza. Dhe këtë vlerësojmë si një përgjegjësi e mandatarit të ardhshëm i cili do duhet të kryej mekanizmat të tillë që edhe BDI po të jetë pjesë e një qeverie reformatore, të jetë në frymën e reformave të nevojshme për Maqedoninë. Deri tash në bisedimet që kemi pasur konsultative, ka shpresë që BDI mund të reflektoj jo edhe për aq nga vullneti i tyre, por duke u bazuar edhe në përgjigjen që morën në 11 dhjetor në përgjismimin edhe të mandateve, po edhe të votave, prandaj presim që kjo të jetë një
proces. Po të formohet një qeveri e tillë ku do të jetë edhe BDI, ne në asnjë moment nuk jemi të gatshëm që a priori të pranojmë se ata janë reformuar, por Lëvizja Besa do të jetë ajo e cila po të jetë në një qeveri të tillë do të jetë zëri më i fuqishëm për reformimin e sistemit të sistemit shtetëror në Maqedoni që shteti të jetë në interes të qytetarëve dhe jo në interes të elitave politike.